Shëndetemi më mëgjes të gjithë dhe shikuesve, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, njësime dhe mëgjesin e sotë me emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Spari do të njohë me tyre sërë të gazetave për sotë, pra për ditë në mërkur 27 qërëshorë 2018, në pasë të kemë nësit komunikojnë së bashku për temën e ditës. Njësime ma mërkur me gazetën Shqiptarja.com. E kemi gazetën Shqiptarja.com në ekran dhe dhe jemi së pari me kërë artikullin. Shqipëria merë datën negociatat me Bashkimin Evropian hapen në qërëshorë të vitit 2019. Kompromis mes vendeve të BE në mbledhjen e ministrave të jashtëm për çelën e negociatave me Shqipërinë. Ja raporti me konkluzionet e plota, me rëndësi lufta kundër korrupsionit në nivele të larta, avancimi vettingut dhe ngritja e SPAK-ut, kryeministri Rama, një betejë tetë e vështirë u fitua, lufta vjon. Lexoni nga faqja 2 deri në faqen 4. Kalojmë në pjesën e sipër me të shqiptarja.com. Ekskluzive, Meta dërzon letrën në shqiptarja.com. Babai Ermal Metës, letër publike për të birin, dua të takoj. Gëzim Meta, jati këngëtari të njohur, nuk i ka duruar dot akuzat e të birit se ka qenë i dhunshëm. Letra tregon historinë e divorcit të prindërve dhe përjetimin e Ermalit. Pra është një material ekskluziv ku Gëzim Meta dërzon letrën në shqiptarja.com. Shohim në foto babain Ermal Metës dhe letrën që i ka dorëzuar për të birin. Kalojmë në të tjera zhvillime. Urdhri pensionet 6 dokumentet që s'duhen dorëzuar te ISSH. Instituti i Sigurimeve Shoqërore, certifikatat që nuk duhen është hequr edhe dëshmia e penalitetit. Tregtari në Gjermani, makinat me 3.4 milion euro misollën nga Belgjika dy shoferët shqiptarë. Fletë Ilir Doçi që del si shitës i makinave, Alban Mollojmeri ka sjell makina edhe 2-3 herë të tjera, bëra vetëm 2 letra dhe mora 250 euro në faqet 67. Kalojmë edhe në pjesën e poshtme të gazetës shqiptarja.com për mbytja, Aslani, biblioteka kombëtare, jashtë çdo standardi, duhet godinë e re. Analiza nga Bajram Peçi me shpresë për paqe apo në llogore lufte. Botrori 2018, Argentina shpëton në fund, tani e pret Franca, Messi gjen golin, por Nigeria mposhtet vetëm në të 85-ën nga mbrojtësi Rojo, në faqet 8 dhe 9, merë një zhvillimet edhe nga Kupa e Botës. Ne përmenduam nga gazetën Shqiptarja.com, ishte gjithçka e pasur në faqen e parë në këtë të përditshme, edhe me një material ekskluziv. Lëm pas Shqiptarja.com, zhvendosemi tek Panorama. Kemi gazetën Panorama në ekran. Merret vendimi negociatat në 2019 në zbardhen kushtet e bashkimit Europian. Ministrat jashtë në bashkimit Europian vendosin kushte për hapjen e negociatave me Shqipërinë në 2019. Në Rama, morëm datën, Basha duhet kthese lezoni në faqet 2 dhe 3. Raporti sekret, Lambi Peçini, mik i Mehmet Shehut në zyrë me femra të dyshimta. Dokumenti pas vdekjes së Mehmetit, grindje mes çamve dhe çobanve. Në foto, Lambi Peçini në gjyqin e Kadriha Zbiot. Një lajmë në këto momente në pjesën e poshtme të gazetës Panorama. Racizmi në Shqipëri më i egër se në Greqi. Çipi letër Vasilit këtu të ngatrojnë me LGBT. Regjizori përgjigjet aktorit pas deklaratave në dëgjeset me Veliajn, artistët Furxhiu e Luarasi, amanet për teatrin. Lexoni faqet 6 dhe 7 në foto Kastrio Çipi në parlament Lajert Vasili gjatë një dëgjese me kryebashkiakun Veliaj. Mbetemi tek Panorama. Të kërkuarit për 3.4 milion euro me licencë për transferta jo bankare. Dyshohen edhe për dy dërgesat tjera. Në foto është Alfred Vladi. Kalendari infermierë dalin datat e provimit për licencën. Krye prokurori Arta Marku është zhytur në kredi për balë vetingut më tre korik. Librat e dëmtuar emergjensa në bibliotek për Sida Aslani e ekspertiz për përgjesit në faqet 13. Do të shojmë edhe opinionet e ditës e sotme, që kene mund si të lezonin brëndësit gazetës Panorama, për Zogaj shkruan kushtet më mirë negociatat të hapeshin. Opinion nga Gens Burimi, refugjatët pikpyetjet mbi Shqipërinë para samitit të 28-29 qershorit.
Dhe Romeo Gurakuqi shkruan, ju që nuk keni lidhje me mëkatet e kupolës socialiste. Të plota opinionet e ditës i lexoni në faqet 14 dhe 15. Ne përfunduam edhe me gazetën Panorama. Kalojmë tek MAPO. E kemi gazetën MAPO në ekran, jemi me njërë me kryer artikullin, vendimi bashkimit Europian, negociata me kushte pas një viti. Franca, Holanda dhe Danimarka votuan kundër hapjes së negociatave në takimin e Këshillit të çështjeve të përgjithshme në Luksemburg. Kërkohet më shumë progres në çështjet kyçe, si lufta ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit. Johannes San, rrugtimi drejt hapjes së bisedimeve në qershor 2019 është i qartë. Edi Rama, Shqipëria je doli të marrë datën për hyrjen në portin e Evropës së Bashkuar. Opozita, fatkeqësi kombëtare, Rama të ikë një orë më parë. Gjitha zhvillimet lexoni në faqen 3. Kalojmë në pjesën e sipërme. Për lotet Bujar Kapexhiu, kur lexonim dhe rebeloheshim për teatrin me Vangjush Furxhin. Aktori Vangjush Furxhi ka qenë i pari që ka kundërshtuar me forcë dhe ka prirë protestën e famshme të artistëve në vitin 1999 në mbrojtje të teatrit. Shohim tëra zhvillime. Universiteti i Tiranës nuk ka akreditim maturantët e studentët në panikë. Drejtuesit më të lartë të Universitetit Tiranës thonë se nuk ka vend për të shqetësuar, por për të këtij argumenti, e vërtetë është se në Universitetin e Tiranës problematikat janë thelluar edhe më shumë. Rënimi i bibliotekës për mbytje e librit për Sida Aslani kërkon dy biblioteka të reja. Drejtoresha e bibliotekës kombëtare shprehur se nuk mban përgjegjësi për përmbytjen e institucionit që drejton, ndërkohë Ministria e Kulturës vijon të heshtë për skandalin. Toyota 3.3 milion euro në kërkim porositësit kishin licencë për transferta jo bankare. Pas sukses kontrollit për arrestimin e dytë kërkuarve Alfred Vladi dhe Elvis Vladi, ku shërim me njëri tjetrin, ata porositën ngarkesën automjeteve në të cilat u zbulua sasia e madhe e parave. Suplement MAPO ide, transitologjia një kritik antiteologjike, nga Gerti Sqapi. Të dhëm kujën për librat dhe veten nga Leonora Laçi. Emërimi Kathleen Cavalec, ambasadori e re e SBA në Tiranë. Zëvendës ndihmës sekretaria për zyrën e çështjeve europiane dhe euroaziatike në Dash, delegate përhershme në misionin e SBA në UNESCO në Paris dhe ka shërbyer edhe në Ukrainë, Rusi, Rumani dhe Brazil. Pra, Kathleen Cavalec, ambasadori e re e SBA në Tiranë, është me pikpyetje mund të jetë një nga emrat e mundshëm. Koment mbi koalicionin PD-LSI nga Anjeza Xhaferaj. Dhe koment i radhës revolucioni i informacionit lezonin faqen 7. Ervis Iliaza shkruan editorialin e ditës, si mund të hape negociatat për një shtet pa pushtet gjyqësor, lezonit plot në faqen 7. Kjo ishte gazeta MAPO. Dhe lëm pas edhe këtët përditshme për numër e ditës së mërkur, kalojmë tek tema. Jemi gazetën Tema në ekran, jemi me krye artikullin, Bruxelles cekton datën për çeljen e negociatave me Shqipërinë, data zyrtare në qershor të vitit 2019. Kastriot Qipis sulmon Laert Vasilin, shumë nga ne kanë dëshirë të të rahin, kujdes se mund të të degdisim prap në Greqi, mos u merë me ne. Fatos Lubonja, si hoqi qafe Aleksandr Frangaj, dy bashkëpronarë të klanit me ndihmën e Berishës, ne që punonim aty, heshtëm. Historia prekse e shqiptarit pas 24 vitesh në New York e hipin në avion për në Shqipëri pa përshëndetur dot as vajzat e veta. Kalojmë edhe tek pjesa e sipër me gazetës Tema. E rikualifikimi diplomës ul pagat dhe kthen në bankat e shkollës 4.000 infermierë. Antena brënda familjes Fevzo entuziast për vendimin e BE-s më kanë dëgjuar mua. Greqia investuesi më i madh në Shqipëri në vend të dytë Zvicra. Plumb Kulla shkruan erë mbar për teatrin kombëtar të plotë lezoni në faqen 8. Nga Lorenz Vangjeli mund të lexoni sa kushton një zgërdhirje në parlament. Dhe së fundmi nga Mirobaze, Shqipëria dhe Maqedonia kanë marrë datën në Berisha dhe Gruevski mandatën. I lezonin faqe 8 dhe 9 opinionet e ditës sotme normalisht në brëndësit gazetës Tema. Ne përfunduam numër i ditës së mërkur 27 qershore dhe në këtët përdiqme do të kalojmë tek Eradës dhe do të gjejmë gazetën Shekulli. Jemi me kryer artikullin.
Rama dështon sërish shtyhet me një vit hapja negociatave. Ministrët e Bashkimit Evropian nuk bien dakord për Shqipërinë. Kryeministri dhe ministri jashtëm e shesin dështimin si sukses. E lexoni në faqet 4 dhe 5 në brëndësitë të gazetës Shekulli. Kushtet e Europës. Bashkimi Evropian, kusht reforma zgjedhore, luftë krimit dhe korrupsionit, negociatat brenda vitit 2019, BE publikon raportin me 10 konkluzionet për Shqipërinë. Sekuestrimi në kërkim kushërin dhe Elvis dhe Alfred Vladi pronar të 3.4 milion eurove. Intervista Andi Bushati e Rama bëri minimumin e mundshëm, e lezoni në faqen 7. Ne vijojmë, betemi në gazetën Shekulli. Vazhdon protesta për parim kabo tur për qeverinë nëse shembet teatri kombëtar. Intelektualet i bashkojnë protestës artistëve, aktorët përkujtimore çdo natë për themeluesit e teatrit. Emrat, tokat e zëna, 530 pronarët që marrin kompensim. Publikohen emrat e rinj të pronarëve që marrin shpërblim përfituesit në qarqet Tiranë, Elbasan, Durrës dhe Shkodër. Kjo ishte faqja parë e gazetës Shekulli. Zhvendosemi tek Dita. I kemi gazetën Dita në këto momente në ekran. Shqipëria merr datën e negociatave. Pozitiv apo negativ vendimi djeshëm i Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Është kryeministri fajtori vetëm për shtyrjen, si thotë opozita, apo kompensimi i shtyrjes me caktimin një date fikse, është në të vërtetë lajmi i madh që Shqipëria priste. A respekton vendimi edhe ekuilibrat politike të Bashkimit Evropian edhe lobimin kundër Shqipërisë, apo kaosi evropian fitoi mbi aspiratat ballkanike? Dy analiza dhe gjitha detajet mbi ato që u than dhe ato që nuk thuhen mbi prapaskenat të një procesi të lodhshëm por pa kthim. Nga faqja 4 deri në faqen 7 është kryeartikulli i gazetës Dita. Ne vjojnë betemi në këtë të përditshme. Maturantës të pak nashur emrat e 2231 kandidatve që garojnë në korik për licencën e infermierit. Qështë asë bardh data dhe orare të cilat duhet parashitet se cile për këtyre kandidatve për zhvilluar testimin e informatizuar. Në bërëndësi nga Muharrem Xhafa, replikë epokën e Enverit nuk e nxën një rrugë. Nga Limos Dizdari, një monument arti vital kaq pranë Evropës. Kalojmë në pjesën e sipërme. Hetimi i tronditës apo na vjedh OSHE me faturat e energjisë. Llogaritë e pandershme mbi kostot e energjisë, operatori shpërndarjes së energjisë elektrike arkton nga shqiptarët 10 milion euro më shumë, çfarë dëshmojnë të dhënat e një investigimi mbi atë që po ndodh për të tretin vit radhazi dhe në mënyrë të heshtur me faturimet dhe rregtimet. Nga Erben Duka mund lexoni Akademia e Shpifjes dhe Gënjeshtrës. Hetimet nga erdhën thasët me paratë Toyota, si lexoni në brendësinë faqet 6 dhe 9. Kemi rrunduar edhe gazetën Dita. Do të shohim koha jonë në këto momente, do të jemi edhe në këtë të përditshme dhe së pari do të kemi kryeartikullin. Negociatat nuk jepen opozita qeveria dorëheqje. Lulzim Basha, koha për veprim kundër qeverisë, të shpëtojmë nga krimi qeveritar Petrit Vasili, tani duhet largojmë Edi Ramën me çdo kusht. Bashkimi Evropian shtyn me një vit vendimin për Shqipërinë, reforma drejtësie pa plot, luftoni krimin organizuar, korrupsionin në nivellet larta dhe trafiqet e drogës. Kryeministri Edi Rama, reformat tona dhanë efekt, Bashkimi Evropian na vlerësoi, fituam, e lezoni në brëndësi sa i përket kryeartikullit. Ne shohim të tjera zhvillime. Grita Duma, kryeministri Rama e humbi shansin, koha e qeverisë së tij ka mbaruar në foto, është deputeti EPD-s Grita Duma, presidenti Meta për fëmijët shqiptar nga Medvegja. Shoqërohet edhe me një foto. Sherri për eurot, balla të njëjtën surpriza në kuvend pa loka Toyota të la rrugës. Vizita në Washington, Damian Gjiknuri, SBA, ndim për reformimin e sektorit hidrokarbur. Qëndrimi kryemadhi në SBA, loja e qeverisë me refugjatët është në kurizë të shqiptarve. Ish kryeministri Berisha, dështimi turpshëm i qeverisë me hapjen e negociatave. Rusi 2018, Franca dhe Danimarka kualifikohen mes vërshëllimash në grupin C, Argentina kualifikohet mes dritërimash, Endihmoni dhe Kroacia lezonin në faqet 20-21. Kjo ishte edhe gazeta Koha Jon. Ne do ndalemi tek Telegraf për numërin e ditës së mërkurë.
I kemi gazetën Telegraf në këto momente. Bashkimi Evropian kushtëzon me Shqiprin do të takohemi në qershor të vitit 2019. Ministrat e jashtëm të BE-s arritën dje në mbrëmje një formulë kompromisi që negociatat me Shqiprin dhe Maqedoninë do përcaktohen pas një viti. Joja e Francës dhe Holandës përballë pros Gjermane zbardhe 9 kërkeset e Bundestagut për vendin tonë, i lezoni në faqen 6. Milionat në Toyota Yaris, balla, të njëjtën kam surprizë për Bashën, reagon Paloka, mos haroj dhe avionet e drogës dhe xhafën. Ekspertët e FMN-s japin alarmin, detyrimet e prava mbetura dhe angazhimi PPP-ve me vlerë 1 miliard euro rrezik për stabilitetin financiar. Ministria e Financave, buxhetit të shtetit i mungojnë 50 milionë euro në 5 muajt e parë të vitit, ja institucionet që mbajnë përgjegjësi. Dr. Hubert Weber në Tiranë, ish president gjykatës europiane të auditorëve dhe një nga hartuesit e deklaratës së Limës, viziton KLSH takime me Ruçin, Metën dhe Leskajn. Intervista Koço Kokdhima, kampanat e BE-s për krimet e korrupsionin bien për klasën e vjetër politike që sundon në Shqipëri, bllokimi kushtetueses, marrëveshja e detit ose BE dhe reforma zgjedhore. Kolapsi gjyqësor treguar si dështimi të reformës. Reforma e drejtësisë e dështuar, vettinguar selektiv dhe i ngadalt kanë kaluar afatet kushtetuese për të krijuar institucionet e reja si KLP, KLG, KED, SPAK dhe BKH, ambasadorët përgjegjës direkt për krizën. Kamerat e kombëtar i notit për fëmijë sot mbi 12 ekipe me mbi 200 notar nisin garat në pishinën 50 metra të kokodromit të Tiranës. Presidenti Çirako, veprimtaria ndërtuar breza dhe ne shpresojmë për rekordet reja. Tek Telegraf do të jemi edhe me dy rubrikat e fundit, mozaik dhe aktualitet. Profesor Kabo, amaneti i Luarasit për godinën e teatrit, Viktor Bakillari, mes thërmizave gjuhësore të Shqipes, mes Tan Ujaniku, komandantin që zgjësoi milicët e Merlikës, fanoli për poetin Lame Kodra, njohësin e 14 gjuhëve, mjeksi, kafeja ku ti bën mirë dhe sa duhet të pini, përdorimi birës dhe pse fast foodet shkak për hepatit. Opinionet dhe komentet e ditës, Frank Shkreli shkruan, Rusia dhe Serbia humë luftën kundër 4 futbolistëve shqiptarë. Nga Klajta Gjosha, arsyet revoltës antarëve të BE-s me qeverinë bëhet fjalë për një shkrim të ish-ministres së integrimit. Ishte gjithçka nga gazeta Telegraf, pa me detaje faqen e parë në këtë të përditshme. Kalojmë te gazeta Sot për numrin e ditës së mërkurë. Ne kemi gazetën Sot në ekran. BE një vit afat Shqipërisë për arrestimin e politikanëve, ministrave dhe ish-ministrave të korruptuar, si dhe për ngritjen e byrosë hetimore dhe SPAK, pra strukturës posaçme antikorrupsion. Reagojnë Edi Rama dhe Ditmir Bushati, Shqipëria ia doli të marrë datën për hapjen e negociatave, u vlerësuan reformat. Akuzat për 3.4 milion euro Fatos Klosi, i jap se nuk mund t'i besohet Lulzim Bashës, PD ka zgjedhur Baltosin si strategji politike. Thellohet skandali, Basha email deputetëve gjerman për kapjen e parave në Toyota Yaris, balla paralajmëron surprizat të njëjtën. CIA si hynin spionët në Shqipëri gjatë regjimit komunist, agentët synonin zonat veriore për të mbledhur informacione. Skandali me dosjen Ajdari, mister biseda e Zenel Nezës, me Sali Berishën, i Zedaxhia vjet në kërkim të regjistrimit. Komentet dhe analizat e ditës nga Kastriot Aliej mund lezoni, politika e opozitës në lë jashtë dyerve të bashkimit Europian. Nga Besi Bekteshi, Bash Babale Auris i humbur çfarë do që të ndodhë në 28 qershor. Nga Riza Hoxha, autostrada e kombit domosdoshmëri ekonomike për gjithë rajonin. Kalojmë në të tjera zhvillime. Meta dështon sërish takimin Rama Tsipras, presidenti shton kushtet për firmosin e paktit me Greqinë, marrëveshje e detit drejt shtyrjes. Vetingu alarmon opozitën, Vasili sulm frontal ndaj Romana Vlautin, Basha lobim në SBA kundër reformës në drejtësi. Arta Marko futet në veting, më tre korik seanca dëgjimore, ILTK për raport pozitiv për pasurin e krye prokurores. Raporti KLSH reforma territoriale dështuar bashkit 20 milion euro detyrimit parktuar arritën borgjet ndaj privatit për punët publike. Përmbytja e bibliotekës kombëtare Drejtoresha, godina jashtë çdo standardi akademik dhe shkrimtar, ky është turp i madh. Ishte gjithçka nga gazetën Sot, do të kalojmë te gazeta Ballkan në këto momente, do të shohim edhe këtë të përditshme.
E kemi gazetën Ballkan në ekran, nis indeksimi pensioneve, por nuk rriten kompensimet. ISSH, buletini tatimeve, si llogariten kontributet për të dy punësuarit. Jo gjithë personat që mbushin moshën e pensionit marrin pagesën me njëherë. Procedura e tenderimit, strategjia e zhvillimit ekonomik 2020-2025, Ministria e Financave do të pajtoj konsulent. Investigimi, vendim absurd i Ministrisë së Arsimit, ulje pagash dhe zhvlerësim diplome për infermierët rregullorë, e re, qirat e tokave shtetërore, jo më nën kontraktime dhe tjetërsim të përdorimit. Tre shtete thonë jo, letra pro Shqipërisë, eurodeputetët hapni bisedimet. Ministri Kocias, mosapje negociatave sjell destabilitet në rajon. Kodi zgjedhor kreu SBS një grua kryeministre në Shqipëri. Kosta e jetesës Tirana me shtrinjta në rajon. Klubi Ballkanit ylli dylgjeri në fillim thahet truri, pastaj thahen librat. Sfida e ruajtjes së trashëgimisë çame nga James Pettifer dhe Miranda Vickers. Euro e merr lehtë veten, stabilizohet kursi. Studiosi Behar Gjoka, prangimi politik i letërsisë. Mjafton të kesh qenë në burg për të shpallur gjeniu i letrave. Këshilla mjekësore, këshilla speciale për të kuruar diabetin. Opinionet e ditës nga Ylli Monjani mund të lexoni për KLG dhe KLP që nuk janë emra pesticidesh. Një kujtesë për 27 qershorin nga Resmi Osmani, Turqia një vend i ndar apo i bashkuar nga Maxim Sinemati. Lëm pas edhe gazetën Ballkan, do të kalojmë së fundmi tek dy botimet sportive, Spari Panorama Sport, lëm pas edhe Sport Express. E kemi gazetën Panorama Sport në ekran, Argentina bën për spital Maradonën. Messi dhe Rojo vullosin kualifikimin mes të drithërimash legjendës i bie të fikët. Shohim në foto festimin e futbollistëve, Maradonës i bie të fikët në fund të pjesës së parë, e nxjerrin duke mbajtur për krahun nga stadiumi dhe mjekët i matin tensionin dhe i kërkojnë të largohet. Ndërsa ai rikthehet në pjesën e dytë dhe feston kështu pas golit të Rojos. Do ndeshen me Francën, Messi zoti ishte me ne. Lëv kthen Ozilin, Gjermania ime shënon më shumë se një gol. Brazili ndryshon strategji, Tite, serbët janë shumë të gjatë. Shqiptarët paguajnë gjobat, Behrami nuk e bëjmë më Shqiponjën. Bastet tani favorite për kupën e botës është Spanja. Skënderbeu shet Jamesin për 200.000 euro. Sulmuesi si transferohet te Kabala në Azerbajxhan, taka i mban 25% të kartonit. Kalojmë tek zhvillimet nga sporti në vend. Të kuqt Partizani firmos me Hilën, pritet edhe një kosovar. Ekskluzive çmendet Kuksi, Gati edhe dy sulmues të huaj. Në Shkodër kaos te Vllaznia, Ademi replikon për të fortët. Dhjen një kroat, Laçi gjen zvendësuesin e Reginaldo ose gjeni në faqen 17. Kjo ishte gjithçka e pasuruar nga zëdhën Panorama Sport, ne do të zhvendosemi edhe tek Sport Express. Është gazeta e fundit Sport Express për numrin e ditës së sotme, ne do të jemi me kryartikullin së pari. Frikë dhe ekstaz, tani Argentina sfidon Francën. Messi gjen golin e parë, por Moses barazon me penalti për Nigerin. Loj konfuze deri 4 minuta para fundit, kur Rojo shënon golin e fitores, festet shmendur, ndërsa tani përpara janë francezët pretendent. Sot në program për grupin F, Meksik, Suedi, Kore, Jugut, Gjermani dhe për grupin E, luet Serbi, Brazil dhe Zvicër, Kostarik. 4 orë mbledhje të Brazili i druhen dështimit. Gjermania është gati, Lëv premton goleadën, faza 1/8, Francë, Argentinë, Kroaci, Danimark. 90 minutët e çmendurat Maradonës dhe mbyllja me panik. Partizani prezenton Ardit Ilën, zgjidhje e thjesht duat titullin. Drejtori përgjithshëm i klubit të kuq, Olsi Rama, ka bërë prezentimin e Elbasanas, si të cili ka theksuar se fanelle Partizanit është një përgjithsi e madhe. James shitet në Azerbajxhan, Skënderbeu fiton 350.000 euro. Sulmuesi nigerian firmos për 3 vite me Gabalën dhe bashkohet me Sabin Lilajin, klubi korçar mbush shark dhe mban 20% të vlerës kartonit lojtarit.
Tirana përplaset me Zemarian, Brazilian e kundërhuaz Zimeve, Maltezi, Vilfor Hysa, ju të regoj sekretet e Valetës, licensimet Kuksi dhe Kastrioti rezikon shumë në faqen 15. Ishte faqe pare gazetës Sport Express dhe këtu kemi rëmënduar gjithë pasyrën e shtypit për ditën e sotme. Këto me ndemi sërgjës të bashku, pas ju kam njërë me titër sërët gazetave për sot të shkoa dhe momenti që të njësim komunikimi në përmjet telefonatave. Gjatë ditës e sot me, e pata e titër sërët gazetave, por edhe dje kam rështymi që keni gjuar gjitha zhvillimit e keni njëkur me vëmundje, nuk ka se si të mos flasim për negociatat me bashkimin Europian. Në një vendim të në një vendim që shmarë një mbledhje të ministrave të jashtë në bashkimin Europian, është vendosur pra që negociatat me Shqiprin dhe Macedonin, por me Shqiprin që në interesum shumë të hapen në gjatë vitit 2019, në qershor, apo gjatë vitit 2019. Pra kjo është një datë për hapin negociatave me Shqiprin. Tani, kjo është ajo çfarë ne prisnim, pra në datë 28-29 qershor, një vendim është marë që gjatë ditës së djeshme dhe ne ju pyesim. A ishte kjo një vendim i pritshëm nga vendet anëtare të bashkimit Europian, pra që negociatat mos hapeshin tani, në qershor të këtij viti 2018? Është kjo një lajm i mirë, se tashme kemi një datë për hapjen e negociatave, apo një periudhë, apo le të themi është një lajm zhgënjyes, ishte një vendim i pritshëm apo jo, dhe sipas jush pra, çfarë ka ndodhur? Kush është përgjegjës kryesor që negociatat nuk hapen tani në qershor apo brenda vitit 2018? Ka qeveria përgjegjësinë kryesore, cili ka qenë roli i opozitës, apo edhe cili ka qenë roli asaj se çfarë ndodh brenda bashkimit evropian? Për këtë do diskutojmë, pres telefonatën e parë në këtë moment. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Përshëndetje. Opinionet dihen në rrbir. Hë? Çfarë mund të flasësh për këtë klasë politike më të qenat që shkatruan vëndin? E kanë bërë vëndin top-top, ledhinin që kanë krije në rrugë e Zotit. Mendojnë vetëm për fëmijët e tyre ku mund të sigurojnë me ato miliardat që po hynë e po dalën e me pisliqet që bëjën dhe paturpsi e tyre ka arritur kulmin, u shqerur lëkura e partëfitur si shqenave të gjithë krave, po veçanërisht të vjen tur të ndihpësh nga ka arë Petri Vasili, nga ka zbritur Lulzim Brasha, nga ka zbritur këta zagarë, nuk kanë qërë, nuk jetojnë në Shqipëri, dhe të dinë se që bëhet i si veprohet, njerë kush nuk ka kra, në gjdo kohë, në gjdo sistem. Ata që kanë pushtetet dhe bëhet luft e pa parë për një karike, bëhet vetëm për pronat e pasurit e tyre. Nuk ka më mbëth e orbirë. Ske qa fletë për këtë Për hapjen e negociatave, cili është mendimi? Ju shpresoni që do hapeshin tani në qershor 2018? Lutem, Evropa na ka lënë që në 2013-ën cop-cop, e qa presëm në Evropa? Okej, mirë të falenderoj. Ato janë gjithë pasojat që Shqipëria mbetet gjithmonë në angë dhe në luftë me njeri tjetëri. Qatë mund të presim neve kur nuk duham shëshojtjen, kur nuk duham njëri tjetëri. Një bje qoku tjetëri, i bje kodrës. Njëri ngrijet e vete në... i bën lekët aviona. Vin lekët me fasa, pjesa me madhe populli s'ka buk të haj. Okej, dakord. E frënë për të lutëm se nuk kapen i dhe me të drejtë, se populli është mbushur. Jo, dakord, për ta mbyllur gjithë mendimin që të marrë dhe telefonatë atyra. Për ta mbyllur gjithë mendimin, të paktën, nuk ka preferenca në politike, këta zhjej në një kazan të tërë. Atërë është bërë qartë, kush janë mbushur burgjet? Qarë burgjet? Ata janë kafe. Të lutëm dhe njëse të lutëm, se mëleti ka arritur kulmin, janë mbushur burgjet me fakir. Ku janë kokat? Vriten, priten, 26 veta, tjetri 4 veta, tjetri... edhe më në fund marën për një cigare,
i qojnë kam. Okej, okej, dakord. Mirë, të falenderoj për telefonatën, sepse nuk mund vazhdojmë pa fund, flasim e për negociatat, që është një diçka që kemi pritur gjithë këtyre dy muajve të fundit, kemi pasur tema pa fund, tashmë le të themi kemi një zhvillim konkret. Negociatat me Shqipërinë mund të hapen 2019, nëse kjo është data periudhe rënë, qershor 2019, a ishte ky një vendim i pritshëm, është lajm i mirë, është lajm zhgënjyes, a ka qeveria përgjegjësinë kryesore, cili është roli i opozitës dhe sa ka ndikuar ajo se çfarë ndodh vetë brenda Bashkimit Evropian. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë. Cili është mendimi juaj për temën e ditës? Patëm thënë se do ngjerim për vjetë, andi ngjerim këtë pas së prishim, më thënë drejtën. E pra, ngelëm, shiko, do përsërisin vitin, asë për vjeshtë nuk ngelëm, po do përsërisin vitin. Ja, pa të kam pasan që do ngelëm për vjeshtë, pa që me ke qardje, ngelëm klasë. Po pra, atë po theme unë që përsërisin vitin, ngelëm klasë. Tani, si mund të cilësojmë në fakt, në ka shumë pikë pyetje, është lajmë pozitiv se e kemi një datë, që është orin e 2019, se kemi si datë. Nuk është një shtyrje pa fund. Lajm pozitiv, u zhgënjyet, një vendim i pritshëm, cila është përgjegjësia e qeverisë, e opozitës, e asaj çfarë ndodh Bashkimi Evropian, ka shumë pyetje. Po ka diçka andi se Bashkimi Evropian hetë në Ferrari, na hetë me makinë me 5220. Edhe janë shumë kushte, janë 13 kushte. Po, 19. Për mua është ajo që kam thënë para 6 muajsh që duhet të dalë linia intelektualet, të marrin poplin, të marrin vez dhe të zhduket tre partit kryesore. Nuk kam thënë me morë gurë, dhe të marrin vez, ka përtim tre partit që kanë mëjtë për në Shqipërin. Se flitet, që flitet që Megi li ka thënë në Ramës, në shtatorë, tetorë, nuk e rrugë tjetër, ose zhjetët prakoshme, ose qeverisjet me Lulbashë. Nëse shqiptare këtë vejrë, dhe marrin bukët dhe gafe, dhe dhe marrin plashe, se dhe habet kua për trekat e ditë, po marrin Lulbashën, Mamia me lona dhe bukër e domatën atë kafshatën e uri që kemi në Shqiptarët, me mbatën me hip. Se për ramë dorë të dyve, se kishë e kësaj Shqipëria, se ka ramë dorë të një super majorante, që është afer me shtetin komunistë. Super majorantët, majorantët në përbot, jenë afer me shtetin komunistë, që me shtonë të analistat. Po novi kjo, që mojë lullë bashën dhe bandët të ti, Shqiptarët otë ikin, ose të mojën vezët, edhe në një Shqiptarë intelektualit në ngrihen ato që i dhimë së të pak i vend. Jemi në një situatë politike shumë të ngërkuar, shumë keqë. E gote. Përse, ja, përshemë, po qeverisë keqë, e dirava, po qeverisë keqë. O zëtë, por amë dojnë e djastët, më dojnë e lullë bashës e dhvandër të liberishës, e jenë ta njëzë aty, që pra ta hikin Shqiptarë, që të ka opozitë. Më thamë që fajtore është majoranta, sepse ka tërgu Moskvit. Ka tërgu, është tërgu ironike, me popullin, me tensionistat, me opozitën tërgojt ironike. Edhe, Michel, kanë një marveshje tërë, dhe po sjellën shumë keq. E kuptoj. E Dirama i patafon para negociatave, ka pasur tonë nëpërmjet televizorit i thash, ndroj qeverisjen, bën një ekip të ri, Elka Mozrutin, edhe me zbatë ironike me opozitë, për ato atë çka për shqiptarët. Se boni, pasi më duket se Megi i ka thonë në 8 orë do bësh ozin e parakoshme ose do bësh qeverisje me bandat e celebrisë, me bandat e Lulbashës. Kto ta shohim, presim. Ne si popull jemi shumë pesimist, me det për rinë shqiptarët që kanë lidhje. Popullit pa ka përqytra partit që Shqipëri nuk bëhet, për keqardhe. Oje, dakord, përshëndes, të falenderoj për telefonatën, të marrin tjera mendime, të tjera opinione, komentoni edhe në rrjetet sociale. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes edhe nga na ime, cilë është opinion juaj për çështjen e negociatave, ka diçka konkrete, tashmë, paka shumë shmarë një datë që është orë 2019, ishte një vendimi pritshëm, lajmë pozitiv, zhgënjyës, kush ka përgjegjësi? Ti ishte një nderuar gazetar, ti ishte një vendim i pritshëm, jo i papritshëm. Po, edhe pse shpresoni, me një pjesë mirë shpresonte që të hapeshin tani në qershor. Jo, atë që ka shpresuar, që të hapeshin tani në qershor, janë trafikantat, kriminelat, korruptuarit, ato ishin që atë pritëshin që do hapen. Po ja që e nuk ndodhi. Por tashti ne kemi kuptuar e diçka tjetër i nderuar gazetar. Po, çfarë? Që diplomacia, bashkë me këtë qeverin, duke korruptuar me qeverin, ja arritën qëllimit të tyre,
që të zgjasin ditët e veta në diplomati. Mbaj e men, në që shorë të 2019-ës nuk ka për të ndodhë një gjaj tijës. Asë një shorë 2019-ës, në? Absolutisht jo, mbaj e men. Mbaj e men. Po? Si mund të thëtë ne për sejata të ndërruar gazetar, kur qeveria me mbështetjen e diplomacis shkatërëj totalisht Shqiprin me drogë, me krime, me korupcion, shkatërëj gjykatën kushtetuese që ka vdekur gjykata kushtetuese. Shkatërëj gjykatën e lartë që ka vdekur gjykata e lartë. Ku do t'i qajmë hallët për probleme që kemi ndëruar gazetarë? Ku të shkojmë të gjenë drejtësinë? Po? Po si mund të bësh reformën në drejtësinë ndëruar gazetarë? Që në korrik të vitit kaluar u miratuar liqi me 128 vota me konsensus që u falenderuar nga të të ndëruarit diplomatët. Po? Dhe u la që ligj, 7 ligjet e tjera që përfshiheshin në këtë ligj, të miratohen me konsensus gjithë përfshirës. Po? A mundem se u shti si gazetar, cili ligj miratohen me konsensus nga këtë 7 ligje? Po? Po, zgjodhën krye prokurorën me 69 vota, që e shkatruan totalisht drejtësinë, po bëjnë në vetingun, selektiv. Po? Ndëruar gazetarë. Për të mbyllur, po për të mbyllur. E gjithë kjo e keqë që Shqipërisi ka ardhur nga diplomacia. Nga diplomacia. Që është korruptuar me qeverinë aktuale shqiptare. Nga ambasadorët e huaj të akredituar në vendin tonë, po thoni? Po. E kuptoj. Okej, okay, mirë, të përshëndes. Falenderoj për telefonatën, të marrim tjera mendime dhe opinione, ju lutem edhe në mos zgjatemi kaq shumë, sepse kjo çështje e negociatave kam shtypjen ka interes, kemi diskutuar gjatë 2 muajve të fundit, tashmë kemi diçka konkrete. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Ishte një vendim i pritshëm, është pozitiv që kemi një datë qershorin 2019-s apo është zhgënjyese? Kush është përgjegjësi më i madh? Nuk të të jetë 2019-a negociatorit. As 2019-a? Jo, rëziku i Shqipëris politika, e të një kriminele, të një në nëshimale, politikanë. Nuk më vjetë tërë, pëzotë i rani, për me thanë se ja u shisha ta në rëpë. Ja, ja, të lutëm, të lutëm, të lutëm, okej. Nuk më vjetë tërë, të lutëm. Okej, do e mbyllim këtë telefonat. Ja, më se mbyllë. Do e mbyllë, po pa tjetë që do e mbyllim këtë telefonat, pa tjetë. Më se mbyllë, se në, po në shajnë lërën për ditë, të lutëm, djemë të regjis, djemë të regjis, të lutëm. Po në shajnë më andë, po në gjë. Të lutëm, okej, okay, do të presin tjetër telefonat. Lutëm, nuk mund të shajmë tani në mëngjes, dhe akord, mund të kesh drejt. I rituar, për këtu është një program televiziv, kështu që... Përshëndetje, marrin tjetër mendim. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes, edhe juve, zoti gazetar. Ju dëgjoj shumë mirë. Lajmi që erdhi në Evropa për shtyrjen e negociatave ishte i pritshëm. I pritshëm, aha. Kush është përgjegjësi? Kush është përgjegjësi? Cili janë ata faktorë që kanë ndikuar? Përgjegjësi kryesor i shtyrjes negociatave është opozita shqiptare e shmendur për pushtet. Pse opozita? Pse opozita? E opozita shqiptare e shmendur për pushtet. Për pushtet, që të marrin pushtetin me çdo kusht. Ashtë një pëzit që nuk e një vetën, ashtë një pëzit si ka e favorizë ligji, edhe ligji ashtë i keshë. Po? Sepse, kjo pëzit ashtë rëzhuve me revolta e gjithë pëpunore. Kjo pëzit, fjadjatë, shqiptare, ashtë rëzhuve me 1 milion vota. Kjo pëzit shqiptare i kanë pasë gjithë shqiptarët. Kur ka patër pushtetin e radhës, ka ndodhë gjithat shqiat
gjitha krimet në pushtetin e saj. Ato që gjithë pan pajnë më uë, o 30 e 21 janore, po? Të gjitha ato që ka në Lucia. Edhe, po? Thëmë një diska tjetër. E di ama, ka shumë probleme, shumë për të bo. Sepse, janë gjithë ka mrapë në këtë zëmë. E por a i herë, sepse në këtë zëmë, ligje e mumë drejtësinë. Po? Ligje e mumë drejtësinë. Pra, drejtësia ashtë në biligjën. Dëtë, ere. Politika, në palë. Politika ashtë në biligjën. Edhe në atë dëmë, si shumën politika, në atë dëmë ka konfuzion edhe nuk ka stabilitet. Më falit për lartë të që. Ok. Mirë dhe akord. Politika në të dëmë, politika në të dëmë edhe dhe fjallë, shkuq, politika në të dëmë, a protën për njëse. Ka shenë edhe sëtë për sëtë metët. Si kanë më ne pranuar në këshinë në dropës ne, kur ne kemi pa bo reformat, pa i kërë pun reformat. Reformën drejsi, reformën në zgjadore, mërë reformën ka tjitha të reforma, që janë njërë përgjës. Okej, okay. Mirë, dakord, të falenderoj. Ju lukëm, kam e një kërkes, ne diskutojnë të fese që do ditë, po të përshëndrojme të kjoj negociatëve, së të është një vendim i rëndësishëm, i patë edhe titull kërësor të gazetave, kemi marë një datë, ose është shtyre, quajmë si duam, kush është përgjegjësi. Ishte një vendim i pritshëm për qershorin 2019, pra nuk do hapen tani në fund qershorit të këtij viti, apo brenda 2018. Kush është përgjegjësi? Qeveria ka përgjegjësi kryesore, opozita çfarë roli ka pasur, veta se çfarë ndodh në Bashkimin Evropian, pra lutem diskutojmë për këtë, domethënë. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit dhe ju dëgjoj shumë mirë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini në program. Po të lutem, ule pak zërin e televizorit. Besoj tani është në rregull. Po, në rregull është, ju dëgjoj. Në lidhje me reklamimin që keni bërë ju. Jo, ne kemi vënë temë dite, jo reklamim. Për negociatat, me fjalë është një gjë normale për mendimin tim. Pra ishte një vendim i pritshëm që nuk do hapeshin qershorët këtij viti dhe që u shtyn me një vit apo si ta themi. Pak a shumë aty rrotullohet, me fjalë ishte i pritshëm, mund mos ishte i pritshëm. Me fjalë ishte diçka që janë gjëra që ndodhin në politikë. Unë në flasë nga Durrësi. Po. I përkas komunitetit Çam. Desha në përmjet televizionit tuaj ti qoj një sinjal ati i shpëtimi Drizit. Po. Me kompani e vëtheksin që lojërat dhe filmat që ka bërë e njëri qoj në dështimin e ti politikë. Dhe qështja Çame është kaos e shenjtë që neve e trashëgojmë nga gjyshri tanë dhe ja kalojmë shmive tanë. Jo, faleminderit për që më dëgjuat. Falenderojmë për telefonatën, do të shohim disa opinione në rrjetet sociale. Negociatat në 2019, a ishte ky një vendim i pritshëm i vendeve të bashkimit evropian? Të shohim disa opinione. Bledara Galliu shkruan, ka qeveria përgjegjësi, thot, ka opozita, kanë të gjithë parlamenti. Arben Dumi shkruan, andi thot, nuk kap njëri negociatat pa futur në burg politikanë dhe gjyqtarët e korruptuar. Në fakt, ky ishte një nga kushtet apo dhe kriteret që është lënë deri në 2019. Nikol Prendi shkruan, pse shqetësohesh, thot, 70% e popullit shqiptar në Europë janë, thot, duhet falendëruar Basha për negociatat që bëri kohët e fundit. Familiarisht është me pasaportë holandeze, thot, aty nuk intereson shumë për shqiptarët. Kastriot Kruja shkruan, andit përshëndes, thot, Europa bën se irë me Shqiprin, kështu si e ka nisë nga viti 2039, thot, ka mundësi të hapë negociatat. Griseli shkruan, për 2019 thuhet se ekziston mundësia nëse plotësojnë kushtet, jo se është datë e prerë. Ne si popull jemi ngelse në klasë, thot, kur kemi një udhëheqje që nuk punojnë kurrë si burra, por qajnë vetëm si gratë. Ne si popull rrëzuam me qindra herë dhe nuk u ngritëm asnjëherë, thot, ne po asimilohemi si shtetë se nuk po ngelet njëri këtu, ku nuk kanë mbetur, thot, as edhe 1 milion shqiptarë.
Gëzim Murati shkruan andi, thotë, si do hapeshin negociatat kur një prit e sat pashës nuk lanë vënd të Europës për të lobuar kundër Shqipëris, e nëzinë realitetin shqiptar, por kur të shikojnë majën e veshit, vinë në pushtet. Këto ishë ndërsa opinionet e në këto mende, vjojnë të marim tjera telefonata, por dhe komente në Facebook dhe të lezoj pak më vonë, negociatat në 2019, ndurë si kur ka një datë, pra qërshori apo brënda vitit 2019, a ishte pi vendimi pritëshëm, është lajmë pozitiv, është lajmë zhgënjues, cili është përgjesi, le temi që paka shumë mushtyn nga qërshori i këti viti, apo nga këj vit në 2019. Mirë më njës, përshëndetje. Përshëndetje të natinat. Të gjyshë shumë mirë, mirë se vjenë program, cili është mendimi juaj? A, mendimi ema. Po. Mendimi ema është për të lutëm shumë, mos në e mëllë telefonin, se e mëllë të asaj plaks. Aha. Ta është gjënat të talë është ti si gazetar me të plakën, si fulli ma për para. Jo, unë nuk talë me asë njëri. Jo, jo, u talë me ta. Jo, fare nuk talë me unë. Shumë mirë, fulli me shpirt. Shumë mirë bëri. Shumë mirë bëri dhe falenderoj. Nuk mund të flasësh 10 minuta pa pushim. Asë njëri, nuk mund të flasësh 10 minuta pa pushim. Dhe ka dhe të tjerë. Të gjoj. Për shumë edhe të gjoj. Uj, ra linja, nuk e dita një ra linja. Jo, nuk e ra linja, po ra koka ju. Po fol, pra fol, fol. Ha, shtu pra. Ha, të gjoj. Ta shipe jo, ka ra ju linja, ka herë. Nuk na bjen e linja, jo. Po të lutëm shumë. Po, ju të gjoj. Deri sa, më zhgullet nga femellet, vusti, shtatoja në zëgut. Ha. Deri sa më zrihin para përgjësis, të gjithë trastart e këti kombit, që nuk ka nëndë gjë pa bo qysh 1913 në këmej, nuk ka asë nuk i negociat asë kur gjën. Po kush të ne i hapin negociatat me mëre? Europa, kur re mëtit, si gjithë spionajë i Europës. Të lodhem, të përshëndes, të falenderoj. Evra, se thoni pse bje telefoni, apo nuk e ditëm. Të regojmë një lojë etikje dhe të flasim të mamë. Nuk po të sugjestinoj fare tek mendimi, shpreu lirshëm, por pa fund nuk mund të flasim, sepse ka dhe të tjerë që duan të japin opinionin e tyre, dhe mbi gjitha që të përdorin këto fjalë të tilla jo etike. Kështu që të kërkoj ndjesë, domethënë, jeni edhe një telefonues që bëjnë shpeshherë pjesë emisionit, nuk e di pse humni etikën si në këtë mënyrë. Përshëndetje, mirëmëngjes, marr një tjetër telefonat. Përshëndetje, mirëmëngjes, gazetar. Të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj për çështjen e negociatave? Që se të kujtojt të kam thënë para një mundë që nuk të të hape negociatat për Shqipërinë, sepse, nuk është pra për kresët i gazetarë, nuk është ba afizion Shqipërinë, tu një është buë kazma në themesh, dhe gjova dhe mistretin që flasin për etike, nuk të apërshetike, dhe gjova dhe këta Hollandë Ballën, pa lashe kryetarit opozitë, me shtetë drejt të Hollandë Balla e thotë, kryetarit opozitës, unë nuk jam me kryetarit opozitës, por me shtë drejti deputeti kuvendit Shqipëris i thot Paulashe kryetarit opozitës. E qëfar progresi bërë të unë, e qëfar presit mi të tonë me pa televizor, gaj mistret, gaj laskare që thot televizor hapon Paulashe. A shtërë dhe, ne nuk të da përshim e tigen, në kanë për e tigen, por me shtë drejt të alën balla flet me atë gjumë. Ske tërë, ske aj nuk është familjar, aj është mistret, aja është kundrabandist, aja i ka qisë poshërsin. Jam gati t'ja thamë balë për balë. Palasha në televizor kërëtaj të opozis, një deputet i guvenjë Shqipëris. Okay. Të gjithë deputet të guvenjë Shqipëris duhet të shkryhen. Duhet më sketë parlament fare të dalë një parlament i ri. Edi Rama i vun i kazmen, dhe bëj rrugë në arbit, dhe bëj këta. Ti ke thamë vetër dhe gazetarë që ke kalu nga për Shkopia, ka latë dosë në asfalt, ka bërë rrugë në Thamarës, ka bërë të në Lillin Elbasajt, ka bërë gjithë jugur, lekton, nuk e kanë herë një kazëm, të vetëm zotë i gazetarë të të më falisht, vetëm vijat e barra të këshin bërë, rrugëve të sali për ishtë të këshin bërë, vetëm vijat e barra të këshin bërë në shumë. Këto kanë rrugët kanë tapizë për faqët zezë rrugën të pasenike. Të përshëndes. Mirë të përshëndes edhe unë të falenderoj për telefonatën, do të vjojnë të marim tjera mendime dhe tjera opinione, flasim për qështjen e negociatave në 2019, nështë si datë, paka shumë qërëshorja për brëndë 2019, si mund të cilësojmë, ishte një vendimi pritëshëm, është një lajmë pozitiv se tashmë dheri diku e kemi një datë, nëse plotësojmë kushtet, është letemi një lajmë zhgënjues,
dhe cilët janë përgjegjësit kryesor, pra, apo cilët kanë meritat që ndoshta morëm edhe një datë para shumë. Ka shumë pikpyetje kjo çështje ose shumë diskutime. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, zotëri. Të përshëndes edhe unë, mirë se vjen program. Po, kemi shumë për të folë, shëshyrë që e ka pa, sepse më dëmë kishtë ngellë shumë marak, se është një temë shumë në rëndësishme. Këto, unë e kom thonë disa herë dhe e përshëris prapë. Nuk është faj e ashtë një loj shqiptarit, do me thonë të nërë shumë dhe patriot, por është faj që i sta një parafolës pak për para, një o tre katër tjerëve që diskutun, është faj i Europës dhe i botës me këtë punë, sepse ata kur nuk nga kanë dashtë dhe nuk kanë për të nga dashtë, ata mundohet që Shqipëria të jetë provincë e tyre, ata të bojnë zëtë shpjenë Shqipëri. Po, a kemi dhe ne përgjësi, si shtetë, si opozitë, si qytetarë, si gjithë? Apretin, një sekundë, ne kemi përgjësi, vetëm se kemi përqanë, jemi përqanë nga njën i tjetën nga politika, prafë që nga kanë putë, ata që është madhë dhe njështë e dherim sotë. Ata e henë mund Shqiptarin, se Shqiptari ka qenë kompakt, 75% dhe Shqiptarit në 19, në 89, në 19, në 19, kanë qenë kompakt dhe kanë qenë grusht i bashkuëm. Kurse, në të njëshën e derim sot, Shqiptarit janë përqajën, po pik e pik. Këtu është faj i politikës, sepse politika zdo në sot shpije, që nuk mbledhë robët e vetë, dhe robët e vetë e praktisin ajo shpije ka morë fumë dhe nuk e njefë kush. Pra, ky nuk është faj e diramës. Unë në gjithë shumë njërë që thonë është faj e diramës. E dirama nuk është absolutisht asin loj faj, sepse të gjitha reforma që ja ka rekomendue, është, do më thonë, Europa, pa? I ka zbatue. E mori Europa i tha, ngri moshën e pensionit, Europa i tha, bënë këte, bënë ata, bënë abantë, bënë, i ka bënë gjitha e dirama. Pra, ka bënë, e dirama i ka bënë gjitha të që për muë, e ka gabim e dirama që i ka bënë këtë gjona, sepse e dirama më marrë rralpar do kështë në qua minimumin jetik shqiptarëve pak të 160.000 lek për fëmijë mujtë. Me punë pa punë, me pension pa pension, invalid që do tjetë, 160.000 lek. Kjo është faj e dirangës. Ne, e dyta, masasaj, Europa se foli pak shpejt që me emocionum, Europa është ajo që ne këtu do të dvinë të bazë zërë shpije dhe thotë bëni si se mua mos bëni si të bëjmë. Pse nuk thotë Europa mërushojnë e kushtetutën e bëjnë si kushtetutën e Gjermanisë, ose të Italisë, ose të Greqisë të tjetër. Po kjo në kushtetutë Allah Shqiptashëm, e kanë bëjë dy persona të pa ditur se kushtion. Një kapter i Enverhojsh, ishte Sabrigoda dhe një aktor filma shri, një këqarë Beni Mami. Ta kanë projektu kushtetutën. Politikon një rëndësishëm me këse kushtetut, kur shfutën burg, asë kemë për të pramu në Europë, kur? Pra, okay. Gjërë shqiptarë do t'jetë i bingur, që me këse kushtetut ne nuk kemë për tjetës për para kur në kurës. Okej, okay, mirë të përshëndes. Do të qoti sa komende në rjetët sociale, në lidhje me temën e ditës, negociatat në 2019, a ishte kjo një vendim i pritshëm nga vendëntarët bashkimit Europian, apo le temi një vendim pozitiv, se ndoshtë tashme kemi një datë nëse plotësojmë kushtet, në i vendim zhgënjyës, cilët janë përgjegjësit. Albert Kida shkruan, mirë mëngjes, thot, po që mund të presësh nga një klasë politike të degeneruar, nësë kemi parti politike, thot, po organizata mafioze nda Europa duhet urgjent të reagoj dhe të vërdor për një popull të shumë vuajtur. Lura shkruan, sa me fat janë këta politikanë të anë, thot, u plotësoj dëshira jo nga popull i ti, por dhe nga politika e botës. Fitim Mane i shkruan, po normale, thot, asë në 2019-ën s'kanë për të marë statusin, shumë e vështirë dhe të për Shqiprin, duhet akoma punë dhe rezultate dhe jo gënjeshtra të Europës. Mato Gruda, këshu e ka emri në Facebook, shkruan, kjo është pasyre punës të qeveristë dhe gjithë politika shqiptare, turp fatkesi për këtë vend të ropatur. E them Lale e shkruan, përgjësia është e shumanshme, thot, së pari, përgjësia kryesore PD që loboj kunder në Gjermani, Holandë dhe Francë. Së dyti thot drejtësia është akoma e Saliut dhe nuk bën drejtësi, së treti thot qeveria bëri detyrat e saj dhe komisioni i dha pa kushte. Së katërti thot marrëveshja me Greqinë u shty për fajt të presidentit. Hajdar Piraci shkruan me këtë shtet asnjëherë nuk hyjm në Bashkimin Evropian. Këto janë disa komente, mund vjoni të komentoni sepse bëni pjesë emisionit, do të lexoj pas pak disa prej tyre. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Marrni tjetër telefonat në studio. Të gjërë shumë mirë, mirë se vjenë. Po,
Të dëgjoj, mendimin juaj. Po, po, ju dëgjoj. Po, po. Unë kam këtë mendim. Po. Bën shumë mirë që nuk i hapën negociatat. Bën shumë mirë, pse? Shumë mirë, ja ta themu pse. Bën shumë mirë sepse këtu është fajtore politika për gjithçka. Njëri e jep, tjetri se jep. Njëri flet mirë, tjetri flet keq. Tash, qoftë qeveria ka bërë diçka, ajta ka bërë, edhe ka akoma të meta dobësi që nuk i përmbush dot çdo gjë, derisa ata deklaruan që i ka përmbushur gjërat kryesore, opozita del e flet kundër e nxin çdo gjë. Është njësoj, njësoj, sikur një familje ka një vajzë shumë të mirë, do të martoj, edhe një pjesë dele thotë që vajzëja nuk është e mirë, kështu kështu kështu, tjetër dele thotë është kurbë, është putanë, është tajdutja, është... Ja, t'ludem, okej. Okay. E kuptoj, edhe... Okej, okay, mirë, t'ludem. Po pse me këto fjalë, sot, do më vëndi, ka edhe krasime më të... Ka edhe krasime të tjera, tani, do më vëndi, se jemi në ekran, jemi në televizion, e në gjojnë tjera, tani, të mos... Ky është mungesë respekti edhe ndaj atyre që e gjojnë këtë emision dhe telefonojnë. Gjithsesi marr një tjetër opinion, ju lutem jemi korrekt dhe jemi etik në atë që flasim, të shprehim mendimin e gjithë secilit. Absolutisht qëlirshëm, por brenda normave etike. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Ne urim me për emisionin. Të falenderoj. Shqipëria në 2019 do të hapen negociatat. Do hapen. Po pse nuk do hapen negociatat me nuk hapen tani në qershor 2018? Ishte një vendim i pritshëm apo 2018 ishte një vendim i pritshëm sepse opozita shqiptare ka hedhur shumë gur kundër kësaj pune. Prandaj gjithë përgjegjësia për mos hapjen e negociatave në 2018 është përgjësi e opozitës shqiptare. Që në kohën kur ata nuk votuen, e vetë nga se votoj Mejnina Bregu, që atëherë ata ka qenë kunër në gëtësjatë. Shqipëria ka bërë shumë punë, e reformat janë shumë të nësishme, këto dhe të kushe që i përdori këta për t'i u kunërvu qeverisë, to janë detyrat të vazhdueshme që do të bëhen. Nëse ku të hapshin negociatat, Shqipëria do të vazhdohet edhe me këto ashtu. Tash aty analistët që dalin në televizor nuk duhet të hyj asnjëri, sepse kultura ime nuk i përket kësaj pune. Lanë lopën aty pa miell dhe dalin edhe e merren me politikë që nuk e kuptojnë që është politika. Po. Këtu e kuptoj unë për menimin tim. Se të gjojë farë njerë ju mërët me politikë, jo ajë, pra ne du të tjesh i aftë që të mashë veshë që është politika. E dy, e treta, përsa i përket qeshtjes, dhe disha të në qohë se ka mundësi të më lejoni, përsa i përket qeshtjes se kapjes atin e erove, të njëtë atë atje. Ta shi, përgjësi ati do kjetë përgjësi penale, sepse si pas ligjeve unë jam marë me punë që kanë qenë sekrete, ati u dekonspirue operacioni, pra ne i ligji është që jo vetëm ai që e ka për të tyrë të rrujë atë sekretin, për ai që e mëzën sekretin dhe që e përhap sekretin të dy dhe do një loj. Pra ne gjëmëzim bashkët duhet përgjigjet penalisht për paradigjit e shtetit për dekonspirimin e saj. Se të policia e shtetit për e rrute, për i kohë është atë adin asaj nga qese me ato lekë. Pra ne nërëzim bashka do gjinët nga i ka marrë dhe ku janë ata pinjollë të shikot atje ku janë i apin informacionet të tepër sekretet të kualifikuar i apin zotin nërëzim bashka. Pra ne e eurojnë popullin shqiptarë që me vitin 2019 negociatat dhe e dhapëm që se ka rësoj ta me Greqisë edhe Greqisë edhe Shqipërisë një soj nga kanë danë. Hajde se Shqipëria paska minusën dhe dha. Po Greqia që si apërnur edhe Greqisë. Pra ne du dhemi qartë, t'jemi të saktë, t'jemi korrektë, sepse negociatat, ato puna dhe tyra që kushtet që thotë Sali Berisha ka thënë që kur zë t'hapen këtë qartë, Shqipërisë të me këtë parti nuk dhe hapen, edhe të kërë sa gjithë ka fëtë t'hapen, në televizionin tuj, në televizionin tjere e ka përgjën Sali Berisha. Dakor, të përshëndes,
Të falenderoj për telefonarën, do të vjetë marrë tjera mendime dhe opinione, one komentoni dhe në Facebook, faqen zyrtare të Report TV. Për shëndetje. Ule pak zërin e televizorit, ludem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po ule pak zërin e televizorit. Po, andi. Urda. Kjo punë është më ure, ne kena hyëri, të plejt kanë me të të një. Tu ka ngellë plejt vetëm, s'ka faktorë, ne më që ke Greku si hyërën e. Qa ma veti bo një ure, bo një shtroni një ma bese, po dhe është i varë, jo të hyëmë dhe ne dhe i milion vetë jemi këtura. U ka rëpë makdura, jo për të rinë, për i në metrën krisht më burë, bo, qa kjo punë këshu mërë burë. Nuk të lem krisht me folë mërë burë. Qa bot këshu. Po? Po. Ore këto pare që më kapën të, letë bëjnë këshu më dha, letë bëjnë në të teatrin e burë. Me ato që kapën, në? Aja për në krisht. Në jam në lejë, ku shumë përkej, shtam do të bukme të madhe bëham. Ne e qërë. Qëmë bukë jo shumë. Oke, shiko, kjo vendimi për negociatën 2019, ishte i pritëshëm, apo? Por e pa ku ti janë kjo popëla, por e ti e pa bloku maha djeri. Tu ishi prit të hynë në Siljandëri, të vinë Siljandëri, se përserë Siljandë nuk të hapë të e. Ose ti qëmë në Rumanië, dhe s'ti hapë Rumanië, se ti të hapë dhe në rrugë. Rumanija është vënd antari i BS, Rumanija është. Ashtë e është politikë që në e di e Siljandë, se ti të këne, ne këtë për vete, o le të vinë dhe ta, nuk të më zërgjë më zvinë. Po punë është vinë pak kjo shumë, se si majmë të dëne. Oke, mirë të përshëndes. Ajë përshëndetje. Falenderoj për telefonatën edhe për cilësinë gjatë shprehjes së mendimit. Do të marrë një tjetër telefonat për të pritur një tjetër opinion dhe një mendim. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit ose thjesht ka pak interferim. Ju dëgjoj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, mirë se vjen program. Cili është mendimi juaj? Tani mendimi im, ne duhet të shqeputëm sepse kushet janë pasuar në të tëra drejtimet, tani korupcion ka dhe në Evropë, në drogë ka dhe në Evropë, fara erdi nga Holanda, nuk erdi nga Shqipëria. Tani neve sa do durojnë që Evropat nga Sorolasin, Santi, Saktej, në të tëra drejtimet. Unë mendim personal kam më mirë të lidhemi me Rusin, të lidhemi me Rusin për asyre sepse neve e unë për vetetime mbajnë mand që me Rusin ka dhëndimat pa para në ato kora. Më mirë me Rusin sësa drejtë Evropës për një more, thonja? Ta shi, Evropa për një more në po presin, kemi 28 vjetë o miku im, o Adi. Ta di sa do presim neve të shi. Nuk ka dhenë një qëndarë, nuk ka dhenë, qoftë Amerika, qoftë Evropa. Kanë dhenë. Të idesojnë në Shqipëri. Ta shi, neve nuk ulemi do të pim një kafe. Nuk vete përse më në ke pasaportët dhe së punosh 2 muaja, 3 muaja, 5 muaja, 6 muaja. Evropa të bërë ujtë për shqiptarët. Ta një shfar duhet bëjmë neve të shimë më tepër. Ka të bërë të përthënë reforma në drejtësi, po vazhdojnë në tëra drejtësimet. Ta një jam një mendim që në një kra duhet këthejemi të shimë, se kështu nuk ka duri me. Të mendim kam, prandaj të dhe gjohë sa të mirë shëndet, media duhet punoj, qohë se Evropa, mendoj në në fusit, po jo prit një vit, rime një vit tjetër, rime një vit tjetër, po ku do, sa do presim su? Okej, dakord, përshëndes, të falenderoj për telefonatën, komentoni dhe në rrjetet sociale, urdhëroni, marrë një tjetër mendim në studio. Përshëndetje. Përshëndetje dhe nga na ime, të gjyë shumë mirë. Tani kë vendimi Europës për të shtyrë negociatat e për një vit, paka shumë janë problemet e Europës njëherë. Europa nuk e se shtyu vetëm Shqipërinë, po shtyu edhe Macedoninë. Edhe Macedoninë, po. Edhe se bindohën e kryoj disa gjera, pa Europa nuk i ka akoma vetë problemet brenda radhëve të saj, nuk ka asë unison njëra me tjetën, e shkot që i thonë Europë e bashkuar, si që janë shtetet e bashkuarat Amerikës. Europa është ndarë, si kush ka planet, ligjet, ka kushtetut me vetë, njeri do tjetëri zdo e migrant, pa Europa është qërbë për vetën në këtë temën, po aman, nuk duhet harrojmë
që edhe vetë shqiptarët, ose politika e mbrapsht e opozitës, ka kohën që punon bile me të gjitha bateritë e saj për të mos hapur. Të tërë funksionarët e PD-s, e të LSI-s, u lëshuan në për Europë duke nxirrën çdo gjë në Shqipëri. Parlamentin e kthyen në një teatr. Të gjitha edhe këto, aty e në një skeptiku, në një dashakeki, aqë donin në ratat e Europës, e thoshin, ju sini për vete e të marrim ne, e të joja ne. Pa, politika e mbate për desë, se reformat që janë bërë këto 4-5 vjetë janë ajtë renda dhe ajtë forta, sa qka dashur Europa, sa s'ka, sa poplin e ka shtërnguar. Pa, edhe Europa nuk është dashamirë se ka shi Shqipëris. Më shumë digjon lafet ose shprejet ose njerëzit negativ të Shqipëris që këtu hynë e gjithë opozita, që opozita e shqiptare është anti-shqiptare. Ata bile u gëzuan edhe sot disa telefonus që janë ushtarë të opozitës edhe ata gati sa nuk knaqen sa po nga gëzimi që morën një që zduan të hymë në Europë. A këtu ne jemi fajtorën, kemi politikën e opozitës shqiptare. Ok, përshëndes, falenderoj për telefonatën. Marim tjera mendime, flasim për negociatat në 2019, në qeshur 2019, se po brëndë 2019, dhe temi është përsektuar si data ose e fatë për avi negociatave, nëse plësohen dhe disa kushte, ishte apo jo një vendimi pritshëm, cilët janë fajtorët, çfarë është ajo që ka ndikuar. Le temi opozita që rëson si dështim të qeverisë, nërse qeveria thot që është një lajmë mirë, se tashmë le temi e fituam një betej që morëm një datë, por do të vjojmë të fitojmë edhe luftën. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Ambin. Përshëndetje, mirë se vini, ju dëgjoj shumë mirë. Përshëndetje. Unë vetëm dy fjalë kam. Po. Për negociatat, që thonë në 2019, të tana këtë lujë, nësë janë bonë vetëm për lullë zimbosh, pra asë të hova në delës. Nja, e para, të dyta, ashtë e se partia demokratike të është një muja, kuna, negociatave, kuna, të gjithave. Se me pas më me pa parlamentin shqiptarë një herë me se i vetëm e mbyllë televizorin. Po? Nga peteja. Lëzim baka e mënin krakrimave. Po? Ato s'ka nga vend e gurë pa lëzim, vetëm se më trapën negociatat në të të kohë. Të gjinje. O, qeveria, ka përgjësi, është ajo përgjësi e kryesore, apo? Jo, qeveria nuk ka asin përgjësi, qeveria ka punu, sa ka pas mundësi, bile në matë jetë si ka pas mundësi, ta bërë, vetë një gjahë thamë për qeverin, thamë për arsye, se, a i ka qenë me kapë kokat e mëtona e me shqit në burg, shafa i dhe e fajnë në ti. E tanë, që a fillu këtë e seja, se unë projëm socialiste, e tja shkujtë sësi të gjithë ku kamështë. Okej. Mirë të falenderoj për telefonatën, dhe të përshëndes, do të shohë një koment në rrjetet sociale. Po, dakord, falenderoj. Do të shohë një koment në Facebook që vjen nga një koleg, nga Gentian Belaj, i cili në këto moment jeton në Gjermani, po në ndishtë në fakt në përmjet Facebookut dhe shkruan. Përshëndetje kolega Andi, thot, disat përdiqme Gjermane shkruajnë se kjo luftës është mes Merkelit dhe Macron, pra mes kancelarit Gjermane dhe presidentit francez. Shqipëria, thot, do shqyrtojt përsëri në qershor 2019 nga të njëtët minister dhe mundet, thot, por gjithë një mundet që në dhjetor 2019 të lihet si datë hapje nëse Europa të ripërtërihet. Por mos harrojmë, thot, se janë zgjedhjet e Bashkimit Evropian në fund, thot, pranë verën e 2018-s dhe tëra strukturat dhe nuk mund flitet më për hapa të shpejt. Pra Shqipëria e humbi një shans, thot Gentian Belaj. Tani ato që shihni janë propaganda për mbajtje lart morali, por e vërteta është më hidhur, thot, se ajo sa duket. Ditë mbarë, përshëndes nga Gjermania. Gentian, përshëndesim edhe ne, falenderoj që gjen kohë edhe na ndjek. Është një koleg që tashmë jeton në Gjermani. Marrim tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen, të përshëndes, cilë është mendimi juaj? Urime për emision, zot jam. Po, të falenderoj. A ul pak zërin e televizorit? Pa tjetër. Ju dëgjoj. Unë jam
Zahir Pasho nga Ponçara e Devollit. O, knajsi, knajsi, ju dëgjoj. Knajsi dhe për mua, është për të ardhur keq mendimi i disa ta lëpirësve, si mund t'i them, për të mos i them në i laf tjetër, nga ja, qeverisë. Nuk kemi pëse të merim me njëri. Jo, kaq, kaq, nuk e ullë fjallorin. Okej, okay, dakord, ha. Të cilët fajin janë ngarkojnë opozitës. Mërë zotëri, kushtet, kujtja kanë venë, qeverisa po opozitës. Shtetit shqiptar, opozitës do t'i ishte kaq negative, do t'i vindin kushtet opozitës për t'u reformuar. Nuk i ven kushte qeverisë. Qeveria nuk lëpton krimin. Qeveria nuk lëpton, opozita nuk lëpton krimin. Nuk është opozita në pushtet, nuk është opozita në pushtet që i ven kushte opozitës. Po, ajo ka ndikimin po, e saj, po. Atëherë, pse që nga kjo shkaktare, megjithatë, unë dua të them dhe një diçka tjetër, po. Si ka mundësi që kjo qeveri, edhe pse nuk kapen negociatat, po shtyhen edhe një vit, arrit me një fitore të madhe thot. Po nuk e shon fitoren të madhe ku është. Dhe e dyta, si do të hape negociatat kër ne nuk kemi plotësuar asë një nga 5 kushtet që nga ka venë bashkimi e vërpran. Kemi luftuar krimin, kemi luftuar korupcionin galopan, kemi zhjithu të drejtat e njeriut, kemi respektuar drejtën e pronës. Këto në 5 kriterë që nga ka venë ato. Dhe tua në këta analisë që nga tua në këtu ka vërë qeveria të pamundu, ka arritur sukseset të... Cilin nga këto ka plotësuar? Okej, okay. Mirë... Si do të hape këto negociata këshu? Dakord. Të falenderoj për telefonatën, në këto momente do të na duhet që të shkputemi në një hapësirë publicitare, mos u largoni, i rikthehemi një pas pak sërish në transmetim drejt për drejt, për të vjuar komunikimin së bashku deri rreth orës 8:30 për temën e ditës, për negociatat apo edhe për çështje të tjera. Ritakohemi vetëm pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt, një orë shkurtimisht madje se çfarë ka ndodhur ditën e parë dhe çfarë pritet ndodhë gjatë ditës së sotme, ku do të rikthehemi te komunikimi së bashku për temën e ditës. Qështë e kryesore, gjatë ditës djeshme ishte hapja negociatave, një vendimi ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të bashkimit Europian për të hapur negociatat qershor apo brenda vitit 2019, pra le të themi si një datë e caktuar. Ne ju pyesim, a ishte ky një vendim i pritshëm i vendeve anëtare të bashkimit Europian, apo prisnit që të hapeshin negociatat këtë qershor apo brenda 2018-s? Është një lajm pozitiv, një lajm zhgënjyes, cili janë faktorët që kanë ndikuar. Përshëndetje, mirëmëngjes. Do të marrë një tjetër opinion në studio, por vjonit komentoni edhe në rrjetet sociale. Mirë mëngjes, ju dëgjoj. Pa tjetër, në mëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, cilë është mendimi juaj, po ule pak zërin televizorit. Po? Ule pak zërin televizorit, lutem. Po, pa tjetër. Po? Vjoni. Lidhur me negociatat. Po? Ka mendimin që negociatat duhet të hapeshin. Duhet të hapeshin, aha. Po? Dhe pse? Edhe pse përballë, do me thënë, një përpjekje të opozitës me qëllim që të mos hapeshin negociatat, duke krijuar lloj-lloj skenarësh imagjinar që nga baballja, për të cilën flitet me, po u krijua përshtypja dhe u bëre një protestë se Gjojan, ministri i brendshëm, është i mbron të vëllain. Dje që nuk dohë e vërtet. Pra, plus kësaja, edhe për skenar të tjerë, qoftë edhe për leket që erdhë tani, me Toyotat. Pra një përpjekje gjigande, kjo opozitë ka një përgjegjësi të rëndë, se ka kryer një veprim anti-shqiptar, anti-kombëtar, anti-popullor. Dhe tani na del Saliu e thotë që nuk u morën, nuk u pranua negociatat. Duhet të rëzoj me ramen. Pra, të gjithë kjo do një studim të thellë dhe duhet mbajtë përgjegjësi për të gjitha këto probleme. Po qeveria, qeveria, ka përgjegjësi qeveria? Pa tjetër, qeveria ka përgjegjësi për faktin se ajo drejton dhe mendoj se ka punuar mirë. Edhe se e pengua në Zhohaf ka një vit e gjysëm. Me një kundërvenje do me tenë fiktive, jo realiste, po? Nga në opozitës. Por këtu, për deri sa nuk mbajnë në përgjegjësi, shkaktarët e gjithë tyre tragedive që janë një madhë me krime, është e vështirë që të realizohet kjo. Por kam edhe një çështje tjetër. Po, e fundit. Bashkimi Evropian pretendon se duhen luftuar peshqit e mëdhenj. Po. Po është pikërisht Bashkimi Evropian, kur peshku i mas
do të arrestoje, u mendua të arrestoje, a ju mbroj deri me një presion të tildit të prejnës e mërdeneve diplomatike. Pra, Europa lufton me konjunktura, edhe në tëtë, atë në tëtë të Shqiprinë. Shqipria ka qenë gjithmonë, do më zemë në Evropë, jo e mbrojtur, për kundazi, në kanë coptuar troje tona në vazhdimësi, në interes të shteteve shoviniste. Edhe kjo, me ndoj se ruhet akoma në genin e këtëre qeverive që nuk ishin dakord dhe ishin skeptik për Shqipërinë. Okej, okay. Mirë, të përshëndes, të ndërorë telefonatën, sepse jemi në pjesë në fundë e emisionit, marrim sa më shumë opinione dhe mendime nga ata që na ndjekin dhe duan të bëjnë pjesë e emisionit. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dëgjoj shumë mirë. Cili është mendimi juaj për temën e ditës? Për temën e ditës. Unë mendoj që veçse duhet ishin hapur se kur hapin negociatat, edhe ata që bëjnë luftë për mos u hapur, aty do të vinë derava, se s'bën. Mendoj edhe që do të vinë. Po di si janë bërë ata? Në unë jam nga një fshat, i dhe ishë, në fshatin tonë ishin dy lagje, më të gjohë me kujdes. Ishin dy lagje, ne ishin në lagja poshtë dhe lagje, shkollat, nëzësit e tjeri ishin në lagja lartë. Në lagja tonë ishte shkolla, ishte ambulanta, ishte edhe një qëndër qëllosi. Po? Për të ndë ishte atë për bajtër në dyqan, e për t'i kur në shkollën, ku bënin shkollën për besara. Edhe neve thoshim këtyre juve, s'kini për t'ardhur në lagjen tonë, për të për shkollën tukë. Aqë për t'u mjekuar. Ata na thoshin, hajtë, pa ju pengojmë neve, do vini juve në lagjen tonë të mërë një bukën. Ne thoshim, do neve do ikim në rrugën tjetër, kurse juve s'kini rrugë për t'ardhur në lagjen tonë. Edhe këta. E pojnë tani. U neve dalin andej u aposin, gjerat më të shpifra se ato nuset edhe ato vjera të këqia, që nuset ime ka këte. Të vashin të nusja, pason dhe rrugullon shtëpinë. Po? Edhe vjera delë në përshatë edhe bëndë delë në gji. Ose është edhe kundër ta, vjera e shkrejt mundohet të mbajtë mbledhur shtëpinë, të mbajtë mbledhur familjen, të mos i prishen gjerat se ka punuar me vojtë i të rjetën, edhe nusja që i shkatron të tëra gjerat se si dhimë, se nuk ka bërvec, i ka gjetur të vjera. Edhe përdoja këto avazë, mblef këte, shkoni që në ndër shaj, me rrenje, me degë, me libër shpije, me qimbarban gjenja civile Shqipëri, edhe kërkojnë të apin negociatat. Po duhet logaritur dhe kjo, e të fundit. Duhet logaritur dhe kjo. Po. 27 vende ishin dakord, edhe 3 vende si ishin dakord, po dhe ata me dëmëndje e kishin atë, hajtë sa mos të aprishim, po duhet të dali e vërtet aktit të tymi, duhet të dali tymi se zban. Tur të kjera ata që përnë shanë Shqipërin, ose kur lumë t'i e Shqipëria, kur dhe në ndërdoj, Shqipëria është vendi më i bukur me dhe më i mirë në botë. Mirë, të falenderoj, telefonatën, ndërshoj disa komente në rrjetet sociale që kanë mbritur, Olsi Hijena për temën e ditës për negociatat në 2019, na ishte kënjë vendim i prishëm nga vendet e bashkimit Europian. Olsi Hijena shkruan, për mua ishte i prishëm dhe i tani nuk kemi par të ketë goditet korupcionit në administrat. Fitim Mane shkruan, por normale, thot asë në 2019-ën s'ka për të marë statusin, është shumë e vështirë. Kastrut e dini shkruan, po pa tjetër që po, do një nga kushtet pas reformës në drejtësi, që për mua drejta njërë selektive e luftës kundër krimit dhe korupcionit, vinde e drejta e minoritetit e pronës që këta, thot, nuk duan të akthejnë. Gjindeta shkruan, po pa tjetër, thot, ata kanë marrë një vendim shumë të mirë përderisa politika jonë punon në të kundërtën e vendit të vetë. Thot, këtu bëhet fjalë për opozitën që ka 5 vjetë që lobon kundër, çfarë mund të prisni më tepër? Marko Sena që jeton Gjermani shkruan, si mund të hapë negociatat me një shtetë ku nuk ka gjykatë kushtetuese për arsyet korrupsionit lartë që ka përfshirë shtetin shqiptar në çdo hallë këtë ti? Nuk ka faj Europa, thot Europa, do një Shqipëri të pastër me shtetin e së drejtës. Hasim Ollar shkruan, mirëmëngjes Andi, thot mirë populli thuaj që po tallet Europa me ne. Kjo është tamam, thot si e shpreje popullore, prit gomar të dalbar, të mbi bar. Fatbar dhe Baholi Vyshka shkruan, po naturishtot me këto pozit që kemi dhe Duart Rokasin madje, thot, fërkojnë edhe barkon. Hanife Kola shkruan, opozita shqiptare si fëmijët dhe që kur nuk plotësojë dëshira, luftojnë shtëpinë tyre me gurë, thot, turp për lullin me shokët e ti. Këto janë disa opinione, do të presë të radhës në studio, mirë mëngjes. Të dëgjoj nëse flet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të përshëndes edhe unë, cili është mendimi juaj? Është shumë e çuditshme i dashur gazetar. Të dëgjosh çdo mëngjes të pa njerëzit që janë të dhëruar nga gazeta Zëri i Popullit.
Ska më gazetë Ripolli, nuk është më. Po, o zotri, po të ndëgjosh atë enveristin që thotë të heqin shtatorën e Zogut, po dhe të vendosin shtatorën e... Në fakt, ajo s'ka lidhje se që lidhje ka hyrja në bashkimin Europian, thjesht me heqin e shtatorën e Zogut. Vjetë, o zotri, dhe shi, i thonë 30 vjetë. Okay. 30 vjetë, se nuk thotë aji realitetet e Shqipërisë para 9 vjetës, dhe një tjetër, dhe një bilbil tjetër aty që ka qenë sekretar birore partije. Aji është me shkollë partije që bilbilon këtu çdo mjesë. Mirë, mirë. Ai është zonjati që thotë jam nga Vlora. Ai është nga Berati që thotë jam nga Vlora, thotë. Ai që thotë jo Vlenas. Së që vërtet, ai nuk e di ku është Vlora. Dhe që më hapit mua që... Ai si Vlonjat duket po... Cili është mendimi juaj për temën e ditës? Ai është i lindur në Tepelen dhe i lindur në Berate, e njohur atë. Okej, okej. Ai është rritur te liceu afër jush. Dakor, dakor. Cili është mendimi juaj për temën e ditës? Sa njerëz janë? Unë kam vënë se kush jam për juve, të sot nis ta vëzhgjoj që besa të takoj shefin tuaj. E kam vënë, unë jam nga prapa në Gjirës dhe banoj këtu në Tiranë, 100 metra larg jush. Po, shumë. Ti do të dëgjosh këta, bilbilent, është shumë hapishme, që të vesh në Evropë, për Evropën në thënë e dy lafe, edhe unë nuk jam dakord që të vesh në Evropë. Unë jam i persekutuar politikë dhe nuk kam fituar asë një nga demokratia. Në Shqipëri nuk ka demokratia, nuk ka liri. Në Shqipëri nuk ka Evropë që e desh popullin në 9 vjetër. Në Shqipëri e dislokuar shëtëria marxiste dhe leniniste. Në Shqipëri tokat nuk po vete i zoti, se mund të quemi kapitalistë evropianeve, ku lisat 1501 sundon në bi troje e bjera, topa dhe koka janë një i dashur dhe këtarë. Okej, okay, shiko, me që jemi drejtë fundit, më një mendim, ishte një vendim i pritëshëm ky për negociatat në 2019, apo është lajmi mirë, apo... Absolutisht jo, është një mashtrim. Sekretari Amerikani Shtetit, zëvet, në falë gazetari dashur, zëvën sekretari Amerikani Shtetit, jo më lashtë vjetë tha, Shqipëria dore 30 vjetë të hape negociatat me Evropën. Sepse në Shqipëri, Evropianët dhe Amerikanët dhe shikojnë, është dislokuar një shoqëri komuniste. Nuk mund të bëshë, e të shpeshu këte, nuk mund të bëjmë në bukë grurin e mjëllë vitri. Okej. Okay. Tokën këta hapë, të atë nëjtë të tokës, këta tokën e këmbejnë me votën. Shiko, nëse e një njështë një përshinë një këta, këta komunistat pushtetarë, nëse e një njështë një përshinë, nuk vinë më në pushtet. Se do të thotë, tokën e këmbejnë me votën. Toka, dhe mund që unë jam një njeri që keni toka në përmet, po. Në fratët dhe kështyrës, në Riban, keni në 2-3 shatra toka në atje, po i kanë një shqyës me kërë tanë tokat. Pra, nuk mund të qërë Shqipëria kapitaliste me tokat që jenë të falëra nga këta komunista që kemi në pushtet. Falemderi shumë që në gjëllë. Oke, të falenderoj për telefonatën, ne nuk kemi më kohë për të pritur më komunikimi gjatë ditës sotme, ju pyetëm negociatën në 2019, pra le temi janë shtyrë ose paka shumë shmarë një datë që mund të hapen në qershor dhe brënd 2019, ose ishte ky një vendimi pritëshëm që morën vendet e bashkimit Europian që do të le temi finalizohet gjatë këtyre ditve, edhe diskutuam cilët janë përgjegjësit dhe çfarë mund ndodhë. Është një lajm i mirë që tashmë kemi një datë apo është një lajm i keq, ndoshta e prisnim brenda këtij viti. Morëm dhe opinione të shumta në rrjetet sociale. Do ndani këtu së bashku pas hapësirës publicitare, do të keni mundësi të gjenit, merrni edhe një herë të plot titujt të gazetave për sot, ndërsa bashk do të ritakohemi po gjatë ditës sot në orën 14:30 me programin Botori Plus dedikuar Kupës së Botës. Deri atëherë, mirë takofshim.